Kjo video sa po të regoj një foto të Luiz Elit ku duket copy-paste me Luna Marin. Ajo është të fol me vajzën në kamerë dhe ajo çfarë vjet re është se Luna ngjason tepër me babain e saj Luizin dhe mund të themi pa diskutim që ajo është një copy-paste e Luiz Elit.